Daljen tradicionale para medjave e kryen herët para dite. Mesazhi si vjetëm për Kurban Bajram nga myftiu Naim Tërnava fokusohet më shumë në lutjet për uljen e luftrave e konflikteve. Duke kujtuar se fese e mërkurës sjell paqe e mbarsi, ky uroi të gjithë besimtarët musliman. Lutemi që mesazhet dhe porosit që i bart kjo fest të kuptohen drejt nga të gjithë. Lutemi po ashtu që bota të ketë sa më pak konflikte nga tresa luftre që rregullime. Në Bajramin e vogël, muslimanët kryejnë edhe një obligim. Prerja kurbanit në ditën e Bajramit është një ibadet tjetër shtesë, ndërka që argumenton po ashtu shpirtin e bindjes për Zotin, në të njëjtën kohë ka për qëllim qoftë edhe për një kohë të caktuar, mbylljen e hendekut edhe ndasive mes shtresave të ndryshme shoqërore. Tërnava nuk haroi t'i përmende edhe kosovarët që po kryejnë haxhin, derisa inkurajoi edhe të tjerët ta bëjnë të njëjtën gjë. I bindur në faljen e mëkateve dhe në shpërblimet e shumta dhe të veçanta të premtuara nga Zoti fuqiplot. Namazi sabahotës së mërkurës falet në orën 4:23 minuta, ndërsa namazi i Kurban Bajramit në 5:38 me manifestimin qendror që mbahet në xhaminë e madhe në kryeqytet.